punës të cilat janë në teren. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj gjatë një takimi në Himar u ka kërkuar llogari drejtuesve të institucioneve vendore për masat e marra në sezonin turistik. Ai u ndal tek siguria në Bregdet, kullat e evrojtimit dhe personelit që mungon në disa plazhe të jugut. Duhet që stacionet e sigurisë, kullat e famshme të funksionojnë ashtu siç duhet, në mënyrë që ata pushues të cilët paguajnë pranë këtyre subjekteve të marrin si kundër vlerë shërbimin e sigurisë dhe e dyta formalizimi i gjithë atyre që operojnë në vijën tonë bregdetare. Vija bregdetare është pronë e publikut e qytetarëve shqiptar dhe gjithë publiku, gjithë qytetarët shqiptar duhet përfitojnë nëpërmjet taksave një pjesë një pjesë të vlerës që gjenerohet nga turizmi. Të gjitha ato institucione që nuk marrin masat e nevojshme do të ndëshkohen, ashtu si dhe ata që kanë administrim stacionet e plazheve, tha Leshaj. Nuk mund të presim vitin tjetër për të rregulluar këtë vit. Ne duhet të rregullojmë sot. Ky është mesazhi. Dhe të gjitha autoritetet, qofshin ato vendore, qofshin agjenci të tjera, duhet marrin masat për këtë. Duhet të bëjmë që qytetarët të gjenë siguri dhe që subjektet që operojnë të prodhojnë taksa për qytetarët. Leshaj u shpreh se çdo subjekt duhet i nënshtrohet formalizimit për të derdhur të gjitha detyrimet që kanë në bashkitë përkatëse.